Drejtori Përgjithshëm i Policisë së Shtetit Ardi Veliu ka qenë në dijeni të tenderit të uniformave të policisë për të cilin u arrestuan nëntë zyrtarë në dosjen e SPAK-ut ndaj të akuzuarve për shpërdorim detyre. Thuhet se Veliu i ka dërguar Drejtoreshës së Agjencisë së Blerjeve të Përqendruara, Edlira Naqellari, një shkresë në 20 gusht vitit 2020, ku ngre problematika me disa element mes të cilave dhe absurditeti i çmimeve. Në lidhje me këto të fundit, ngrihet shqetësimi se operatori ekonomik i shpallur fitues ka dhënë tri çmime të ndryshme për të njëjtin artikull, madje ka dhe një mospërputhje logjike mes artikujve të prodhuar. Këmisha me mëngë të gjata kushton më pak se ajo me mëngë të shkurtra, këmisha për meshkuj kushton më shumë se ajo për femra. Xhupi treçereksh kushton më pak se xhupi i shkurtër. Këpuca e dimrit kushton më shumë se sa këpucët taktike. Kambalet. Apo edhe atë herë kur për një produkt që janë kërkuar volume më të mëdha, janë ofruar dhe çmimet më të larta. Në një shtator, Agjencia e Blerjeve të Përqendruara në përgjigje të shqetësimit të ngritur nga Drejtori Përgjithshëm i Policisë së Shtetit, i bën të qartë këtij të fundit se hartimi dhe lidhja e kontratës është përgjegjësi e vetë autoritetit kontraktor. Në dokumentet e SPAK-ut nuk rezulton që pas kësaj përgjigjeje Drejtori Përgjithshëm i Policisë të ketë pasur komunikim tjetër zyrtar midis këtyre dy institucioneve. Vetëm 9 ditë më pas, Agjencia drejtuar nga Edlira Naqellari ka nënshkruar kontratën me kompaninë DSHPK në bashkëpunim me tre subjekte të tjera të huaja. Në dosje konstatohet se kontrata është lidhur në kundërshtim me ligjin dhe se anëtarët e komisionit janë ndikuar në mënyrë të drejtpërdrejtë nga titullarët për të favorizuar këtë subjekt duke firmosur dokumentat.